Regjizori shqiptar Erenik Beqiri ka triumfuar në festivalin e Venecias duke bërë të tij çmimin Luani Art për filmin më të mirë me metrazh të shkurtër. Filmi Një Udhëtim i Shkurtër arriti të triumfojë mes 12 produksioneve në kategorinë Horizonti në këtë edicion të 80 të Bienales. Në një intervistë për Report TV, më herët regjizori rrëfeu se realizimi i filmit ka zgjatur 3 vite dhe ka si subjekt një histori shqiptare ku tregojnë sakrificat e mëdha që bëhen nga ta në këmbim të një shtetësie të huaj. Për mua fokusi ishte të tregoja jetën e një çifti të ri, të cilët përballë ëndrrës për një jetë më të mirë diku tjetër, janë të gatshëm të shkojnë në limitet e marrëdhënies së tyre. Këto janë kompromise të cilat vazhdojnë të jenë të pranishme në jetën e shqiptarve si emigrant, dhe është një fenomen shumë i vështirë për t'u ignoruar. Më pas për mua, shkrimi dhe realizimi i skenarit ishin rruga e duhur për të kuptuar më mirë dëshirat, porjetimet dhe kufijtë e këtyre individëve. Si shqiptar, e ndjej që është e nevojshme që punët artistike të reflektojnë tematikat e vendit tonë. Ndonë se filmi pati mbështetjen e ambasadës franceze dhe u xhirua po në Francë, Beqiri deklaroi se e konsideron një produksion dhe histori shqiptare. Xhirimet e filmit janë realizuar në Marseille për gjatë 5 ditve. Ky ishte shezhgjirimi im i parë në një shtet të huaj, ku fliteshin 3 gjuhë të ndryshme, shqip, anglisht dhe frëngjisht. Unë mendoj që filmi është shqiptar, duke u nisur nga fakti se ngjarja e filmit vjen nga një kontekst shqiptar. Aktorët kryesorë janë po ashtu shqiptar. Dhe mbi të gjitha, edhe unë jam shqiptar. Ambasada franceze ka qenë suportuese në procesin tim realizues, jo si prodhues i filmit, por si krijuese e urës lidhse për mua në Francë.